Çfarë po të më thon këtij? Politika pragmatike. Çi se kupton situacionin, na vishnë as e dojmë ne që na dojnë. Kë kush nuk dan, dojnë interesat. Politika është interes. E ti më që do të më qenë më imponu interesat e tua, më akomodu me të fortit. Me të fortit, me interesat e përgjithshme. Nëse jeti, sikur që tha Krenari, ka dal Serbia ka gabu, ka gabu Serbia, pra ata që ka gabu Serbia, shumica rezultati ka bimë me Serbisë, ne kemi hecën vitin 90 pas 90. Okej, pyetje tjetër për atë ndërhyrje, vetëm pak ndërhyrje shalla. Po, ndërsa të ndërlidhe më herët që e kritikove qeverinë. Që tha që qysh po hen veri, po na bën probleme kur tash jemi në një fazë të përfundimit dialogut. Po unë sa e majnë menë që këj drafti franco-gjerman u bu mas krizës në veri, nuk u bu për para. Strategia, jo, veç pak. Strategia e këtina është me prishtit status quo dhe një tonë dërkomtarve. Qështu, veç pak, veç pak, pludem, pludem, fatmer, qështu nuk shkon ma kjo punë. Qështu nuk shkon ma. Ja pe kalim kret, ja pe zgjidhim. E, unë jam për, ose pe kalim kret, ose pe zgjidhim. Po, a? Qyshmoj me kal kret? Qyshmoj me kal kret? Kuptimi figurativ, mos kështë ta shajtë. Po, jo përshë shpe kuptoj që ka të mon me kal kret? Po, me prish status quo, mos me lion mo qështu. Kishe e kena integru, kishe e kena bu, e kena shkru në letër, kishe... Po, ti tu me prish status quo, ke i me me që ja tje hit? Po, s'po dojnë a qështu, nuk po dojnë a qështu, bre, s'po dojnë a qështu. Edhe, ky që ky kryeministri po menon që është koha ideale, mas i ka kërcit lufta në Evropë, ose pe fitojna, ose pe zgjidhim qëtë problem. Qështë përgjidhim? Se o përfitojnë e përgjidhim qështë? Qështë përfitojnë, qa përfitojnë? Katar, o përfitojnë a tha o përgjidhim, se dyja ta kema dhe dyja fitore. Fatë merë, une nuk e di, nuk e di a mundë me në dhe në mishën mi diskutu. Ja pe kalim, ja pe kalim, ja pe kalim, mi diskutu disa detaje që në nashtë me diskutu. Ja, e s'pa thamë me detaje, se s'kemina me detaje të me full, po. Po besoj fatë merë që pozicioni kryeministit është maj mirë i dhe i shtarë që e kena pas. O shbindje jot, ja. Po mirë dhe? I shala që ashtu. I shala që ashtu. A dhe me thonë që qita besoj dhe këta dy meshtë një edhe one, këtë ratë dojnë me dalë, dojnë me dalë aja që po mendon ti. Shpresoj që o që ashtu. Ama lejana, djem, lejana, ama ka të krenar. Nëse di me shudzu, nëse di me shudzu. Unë t'ka dhe, për ta më ne që është në lezu me gabim. Që më për më ne gabu? Pa, ma lejana dhe neve mi thonë rezervat tona. Pri, ato shka pashurë nga, lejana dhe neve. I shala dhe le uja. Nga, unë me ne që kjo e ka lezu gabim. Kjo e ka lezu filma. Kjo është e dokumentar. E pse e ka lezu gabim? Nga, gabim e ka lezu realitetin e rajonit. Pse? Pse? Që më për ta thamë, sët botës ma shumë interesat Serbia në NATO, edhe me largu për Rusis, që sa Evrope, Evropës, si do mësë. A është kjo e vërtet? Po, absolut. E qështë po menën Evropa, qështë po me integrua, qështë të e mashtru që dhe djeta? A, ta shumë për nga ta ja përdo në menimin tem. Ma shumë i konë venën që sa Evropës, Serbia, më këthypi saj, e mësë me pas dherë Rusia, se sa një kompromis që a jepë në Kosovë. Më sara këta. Aja është e gaci me a një kompromis në Kosovë. Po, e vërtet. Për me kë me po prej Evropës. Po përmashtën Serbia. Po përmashtën Serbia. Allah i da përmene që Serbia se banë. Po përmashtën Serbia. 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 Po zoti Rimaj. Po zoti Rimaj. Kjo që shune. Po përmashtën Serbia. Po përmashtën Serbia. Po përmashtën Serbia. Që ta ndryshojnë strategjinë. Ma herët i ke bërë thirrje presidentit Amerikan. Tani mos zbret poshtë të the departamenti amerikan i shtetit. Presidenti është kryeministër aty, shefi i qeverisë. Nuk mundesh me marr. Nuk mundesh se të mashtron. Të mashtron Serbia. O nuk bën me kështu. Serbia mashtron këtë botën. Nuk bën kështu me lëmu Serbinë se vish të mashtron. Po jo, vish të mashtron. Pse bombardoi buildin tonin 99-tën? Se nuk e vazhdu në negociatat në procesin e Rambujes o dhe një 100 vjetë. Për shak të këtë në gabime me që i ka po që i thave të fajnë e rëtë. Po pikresh, po ti shatë të dësh me prufura në gabime. Po për dim mu, o vizatë. Ma 23 vjetë mu në më përqeri të shkime tjera. O shore. 2007, se bushi, se bushi për shkatu. Po jo, bomba, ta shko bomba tjera, ta shko diplomaci. Ja, ja, ka bomba tjera. Ta shko Amerika, Amerika, Gjermania, Britania mëdhe, mu në 4 shtetet e NATO-s, për shtime në njoft. Po s'po dojnë. A dhe pëse s'po dojnë? Së po besoj në ajë vesh që hajtëse nëse një... A ta da ajëm në smerë, në të butë, të spalja e më. Po po vrejo që s'jën ka ti, qërë me strategjia Putina. Shala, shala, shala. Po vrejo që s'ka strategjia Putina. Shka dhe se thirja e drejt për drejt, vetëm fatë. Shka dhe se thirja e drejt për drejt e shtetëve të bashkuarat Amerikës, të ata që ndesh në ti t'ju bësh thirje.
Nga ata zyrtarë që kanë ardhur këtu. Dhe pak momente më parë e kanë takuar zoti Kuti. I bëj apel administratës. Çka mëse ata thi, pret, çka mëse ata sot kanë ardhur në Prishtinë dhe kanë thënë mos mendoni se e bombardojmë Serbinë për Juve.